çfarëshësh ti ju dukat me kë që nuk krahasohet kërkuin rush mami se në avës ki kërku hiç as shkupi nuk ka as malezi nuk ka as kërku hiç. Përshëndetje për të gjithë jon. Jemi mes vreshtave të Rauvecit, ku rushi nuk është thjesht një frut, por një traditë e lashtë dhe e pasur. Çdo kohë kur rushi këto rofen, punën e palëshme gjatë gjithë vitit të bujshve të kësaj zone. Ne sot do të kuptojmë se si ata punojnë gjatë gjithë vitit këtë rosh dhe kanë ka shumë sukses në tokën ideale të klimës së butë. Për më shumë se 500 vite, Rauveci ka ruajtur me përkushtim traditën e kultivimit të rushit, duke bërë këtë zonë një nga thesaret më të çmuara të Kosovës. Vreshtat e tij të njohura për bukuritë dhe cilësinë e rushit janë dëshmi e përkushtimit të palodhshëm të banorëve të kësaj zone. Po, unë jam Ramadan Hajde nga Rauveci, bujk, punoj qëta vneshtat. Me mësi qëtu i kemi tradit qëta vneshtat që 500 vjetë me babë, me babgjishë, me këtë. Po, më në gjithë kërë që ona, me njerë direkt që të vinë në 6 sati, vjelim rushin, me punu për i pisparit. Edhe me kitë ranë, deri tashti, deri se kur bëhet për me vjelë. Me punu kredit. Pestar pike me të nësame. Qdo kokë rushi të regon historinë e një vitit të mbarë, duke pasyruar kujdesin dhe përkushtimin e vazhdueshëm të fërmerve. Kjo është ajo që e bëra u vezi një vend të veçan dhe të papërsëritshëm në Kosovë. Po ka pas shumë rastit, bile sot më nxesë kur e qova që ti të rastë e Rauvecit, do mi shtëri që i kom, kërë kanë fa, qa rushi, i murën të. Ramadan Hajda, një prej kultivuesve të rushit, planifikon të ndërtoj një shtëpi në mes të vreshtave, pasi atje kalon pjesën më të madhe të ditës me familjen e tij. Për të, ky vend nuk është thjesht një punë, po një stil jete. Po, duhet me marru një fashpije që tu gjatë ditër jeme, pisa baje dhe në kësham. Mërkimtarët luajnë një rol të rëndësishëm në këtë traditë, duke kontribuar me punën e tyre gjatë sezonit të vjeljes dhe duke forcuar këtu lidhjen e tyre me vendlindjen. O, dresa në konë mërkimtarë, më mirë konë, ma shtrejtë të konë. Ma shtrejtë? Ma shtrejtë, po, që ta sheshku edhe ta shpa kara qmimi, po, apet mirë. Hajda i cili është 57 vjeqë, thotë se rushi i Rauvecit nuk ka të krahasuar mas një vend tjetër. I kom jetu në para luftës një vjetë, jem konë Gjermoni, jem këthi. Mos jem shku kur. A nuk isha jetën jashtë? Ja, jo. Por mos është jetën. Shka për di Zvicërët e kanë edhe Zvicërën është ka rush, po që si s'kom pa unë edhe. Do me thënë, rush i Zvicërës nuk era asut me? Ja, jo. Që qa rush është? Ki ju dukat me këshë. Që nuk era asut e kërku. Rush ma mirë se në aves ki kërku heq. As Shkupi nuk ka, as Malezi nuk ka, as kërku heq. As Serbia nuk ka. Zonë si kë profesion do të vazhdoj edhe në të ardhmen, dhe është i vendosur të atrashëgoj këtë kulturë të lash dhe tradit të pasur tek fëmijët e tij.